Jemi kthyer. 20 qershori ka shënuar edhe ditën ndërkombëtare të jogës. Ndaj edhe për këtë arsye, për të 9-tin vit radhazi, instruktori i mirënjohur tashmë jogës në Shqipëri, Klodian Murati, ka organizuar një pasdite shumë të bukur dedikuar jogës, këtij aktiviteti sportiv të jashtëzakonshëm, në fakt për benefitet që i dhuron kujdo që ushtron në parkun e liçenit të Tiranës. Atje ne kemi qenë me kamerën tonë dhe kemi ndjekur të gjithë këtë aktivitet të bukur dhe duam ta ndajmë tani me ju. E shojmë. 20 qershori ka shënuar ditën botërore të jogës. Një ditë që festohet shumë bukur dhe në kryeqytet pasi për të 9-tin vit radhazi Klodian Murati, instruktor i njohur i jogës, ka organizuar një ditë ndryshe në parkun e liçenit artificial të Tiranës. Yoga është një praktikë e lartë që daton mijëra vite më parë në Indi dhe është më shumë se thjesht një seri ushtrimesh fizike. Ajo përfshin një çështje holistike ndaj shëndetit duke kombinuar posturat trupore, teknikat e frymarrjes dhe meditimin. Kjo praktikë plot ndihmon në shqetësimin e mendjes, përmirësimin e fleksibilitetit dhe forcës trupore, si dhe në promovimin e një ndjenje të përgjithshme të paqes dhe ekuilibrit të brendshëm. Në ditën botërore të jogës organizohen aktivitete të shumta në komunitete të ndryshme, duke përfshirë seanca masive joge në parqe, klasa online, seminare edukative dhe aktivitete të tjera që promovojnë një jetën e shëndetshme dhe të balancuar. Jam një praktikante jogës prej 4 vitesh dhe e praktikoj aq shpesh sa tashi e kam të pamundur që unë të shkëputem. Për shkak të punës që unë bëj, më ka ndihmuar që të kem një posturë më të mirë. Unë i ftoj të gjithë që të ta përqafojnë këtë lloj sporti. Jam shumë e kënaqur që jam sot në këtë ditë ndërkombëtare të jogës. Për ne që marrim pjesë në joga është si një festë. Kam pas disa dhimbje kockash, mesi, joga mi ka hequr. Kur bëj për shembull bëj ndonjëherë dhe në një ngjitje në mal, joga frymarrja që bëjmë që praktikojmë në joga më ndihmon shumë dhe për këtë për alpinizmin. Doja u rekomandoja të gjitha, sidomos grave të moshës time, që ta praktikojnë jogën sepse të ndihmon shumë, ka shumë benefite për moshën tonë. Kam rreth një vit e gjys që praktikoj jogën. Joga është shërimi i mendjes dhe i trupit. Kjo ditë është një mundësi e shkëlqyer për të gjithë, pavarësisht nga mosha apo niveli i përvojës, për të provuar jogën dhe për të përfituar nga efektet e saj pozitive. Por kjo është një nga festat më të bukura, pse? Sepse është një nga festat më të bukura të cilat ne ja dedikojmë shëndetit tonë, vetes tonë. Qëllimi im, po themi tek kjo fest, është që të bëhet pjesë pra një fest kalendarike pjesë e këtyre festave që ne bëjmë përgjatë gjithë vitit. Një vallëzim i harmonisë midis trupit, mendjes dhe shpirtit, yoga të fton në një udhëtim të brendshëm përmes frymarrjes dhe lëvizjeve të sinkronizuara.